sa të vërteta, sa rrëfime të vërteta ka nga jeta e vërtet dhe sa trillime ka nga ju si autor? Këtu gjithçka është e vërtet, edhe trillimi. Unë shkruaj letërsi realist, unë jam poet në fakt, dhe për poetët gjithë mendohen se janë kështu romantik, që krijojnë, kanë fantazi pak më të zhvilluar. Ëndër se edhe normal është se poezia mbështetet mbi figuracionin, mbi metaforën. Por unë besoj se letërsi proza edhe duhet të jetë realiste. Nuk e mohoj atë drejtën e gjithkujt për të qenë konspiracionist futurën. Këto e gjithë subjekti i librit tim Nata është mbështetur mbi një të vërtetë, qoftë reale, po të vërtetë artistike. Se dhe trillimi në prozë ka kuptim kur është gjithashtu bëhet i vërtetë. I vërtetë, po. Pra unë jam mbështetur në eksperienca konkrete që lidhen me përvojë, lidhen me jetën e njerëzve që kam njohur ose që i ka publikuar dhe shtypi. Po mbi këtë bazë kam ndërtuar një lloj afresku, që është një afresk, më thënë, i kësaj përplasje si që qytet lirive me qunglën, dhe nga ana tjetër kam bërë një lloj anatomie, po them unë, të kësaj vrasje së vajzës 20 vjeçare. Është një subjekt i dhimbshëm që vritet nga prindi, më thënë, që është akoma më i dhimbshëm, por vetë prindi, librin tim, është një instrument i gjungles, si qytet, është edhe vetë ai një viktimë. Dhe kjo është një temë shumë delikate që duhet trajtuar si vetëm letërsia mund ta. Është dhe revolta juaj e brendshme në këtë libër? Pra në një farë mënyrë kritika tuaja si gazetar, si qytetar, keni shprehur dhe aty nëpërmjet artistit. Aty ndjehet, po libri nuk shkruhet me revoltë, sepse do ta dëmtonte librin. Revolta, tendencioziteti, ngarkesa e madhe emocionale e autorit e dëmton librin. Shkrimtari duhet të tregoje përmes mënyrës si tregon. Përmes lëvizjes së kamerës, ku fokusohet më shumë. Ai përcjell edhe një lloj anësie të tij. Por duhet të jetë shumë i kujdesshëm sepse prandaj letërsia ka një mbulon një zonë që nuk e mbulon as publicistika, as historia. Historia duhet presi që të kthehet ngjarjeve, as filozofia, as format e tjera të komunikimit. Kjo është zona e letërsisë që është një zonë ku shkrimtari rrëfen dhe nuk merr rolin as prokurorit, as gjykatësit drejt për drejtë. Është vetëm rrëfyes. E shmang tendenciozitetin.